Nëse propagando është trimi rrugve në të gjithë vendin, Tirana po e pres sezonin e bukur të verës me gropat e rrugve të hapura, që pengojnë barvatjen e aktiviteteve dhe të jetës së përditshme të qytetarve. Gjendja është shumë për të dëshiruar, edhe pse pak ditë më parë, Bashkia e Tiranës akordoi një fond prej 2.404.000 euro për rrugët e hapura tashmë që të rehabilitoheshin, por situata tregon të kundërtën. Në zemër të blokut, në rrugën Pjetër Bogdani, inaugurimi është bërë kohë më parë, por gjendja e kësaj rruge vazhdon të mbetet e lënë pas dore. Madje vetë banorët e kësaj zone shprehen tepër të shqetësuar pasi situata e rrugëve, sidomos në ditët me shi, është një shkatrim nervash. Punët duhet të ecin më shpejt. Punët e bashkisë, edhe domethënë trotuaret, lulishtet, gjithçka duhet të përshpejtohet e të ecet me ritme më të shpejta, që edhe qytetarët të jenë më të kënaqur në këtë drejtim. Ka vështirësi sepse këtu edhe trafiku është shumë i rënduar, ka shumë makina, ka shumë njerëz. Shumë të këqija. Bashkia të punka. E mori votën edhe asgjë s'bani. Sa të vështira me të marrë shizme këtu, midis Tiranës. Punojmë 2-3 veta edhe skartu, si shikoj njeri, punëtarët që kanë gjenë. Por nuk është e vetmja rrugë e krye qytetit që duket sikur është lënë në harres, pasi në një gjendje të tillë ndodhet edhe rruga Bajram Qela. Jemi stacionuar në një rrugë tjetër të krye qytetit, ku pak kohë më parë është inauguruar fillimi i punimeve për rehabilitimin e kësaj rruge. Dhe jemi pikërisht në rrugën Bajram Qela, ku gjendja e kësaj rruge lë shumë për të dëshiruar. Presi që të rregullohet. Hajde shif shkallët si janë bë. Nuk lëvizet dot. Punimet një ditë punojnë, një ditë s'punojnë. Me 8 orashe siç e kanë këto, nga 5 veta që mund vinte një brigadë mbaron të punë dhe s'mbarohet. Të veshësh çizmet që të kalosh. Mirë ne, po fëmijët është shumë problem. Ka vështirësi, po. Mirë që janë të rregulluar, shumë mirë.